Përshëndetje të gjithëve dhe mirë vini në edicionin e orës 15 këtu në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore të ditës. Kuvendi rrëzoi dekretin e Metës për rishikimin e taksave të kumarit, por nga vetë majoranca sot në kuvend u bë thirrje për një veting ndaj kumarit. Erion Braçe foli për paratë të pista dhe evazion me lojrat e fatit. Lulzim Basha në krye të tryezës opozitare mbledhur në Durrës akuzoi qeverinë se ndihmoi krimin e organizuar të marrë nën kontroll lojrat e fatit. Kazinot dhe sallat e lojrave elektronike nuk kanë lëvizur nga vendi në Vlorë edhe pse afati ligjor po skadon. Ato i gjenë në çdo cep të qytetit dhe ç'është më e keqja edhe afër shkollave dhe qendrave fetare. Top Channel mëson se ministri Ahmeta i kërkoi zyrtarisht autoritetit mbikëqyrës të nisë punën për largimin e kumarit nga qytetet. Albano Aliko ish menaxheri i kompanisë Gulf 5 muaj ishte në kërkim akuzën e mashtrimit me tollonat e naftës që shiti pa dhënë naftë. Gulf brenda NATO-s mbylli gjithë rrjetin e shitjes dhe shkaktoi një dëm 5 milion euro. Top Channel ka zbuluar se Aliko është arrestuar këtë të hënë në Tiranë. Policia e zbeu lajmin ndërsa di Aliko doli para gjykatës dhe gjykatësi Arben Mickaj e la në arrest shtëpie. Një ditë më parë, policia me forca të shtuara rrethoi fshatin në Nikël e shoqëroi 11 persona, në së cilëve dhe Durim Bami dhe Flamur Haka. Policia njoftoi se operacioni u zhvillua si pjesë e aksionit Forca e Ligjit dhe se ishte punuar disa muaj për të mbledhur faktet, por në mbrëmje në qeli mbetën vetëm 5 persona ndërsa Bami dhe Haka u liruan. Një ditë më parë raportuam se kryetari i kontrollit të lartë të shtetit do të zëvendësohet dhe zgjedhja përveç praktikës ligjore do bëhet edhe me veting. Erion Braçe thotë se kandidatëve do t'i kontrollohen lidhjet me krimin, pastërtia e figurës dhe pasuria. Po si do të bëhet ky veting? Këtë do e mësoni sot në Top Channel. Javën e ardhshme nis pranimi i dokumentave të banesave të ndërtuara para vitit 1991 dhe që janë të palegalizuara. Janë të paktën 60.000 ndërtime të kohës së komunizmit, apo edhe më të vjetra që nuk kanë dokumenta pronësie. Artan Lajme nga Luizni tha se deri në 300 metra truall legalizimi do të jetë falas, pjesa tjetër do paguhet. Kuvendi rrëzoi dekretin e Metës për rishikimin e taksave të kumarit, por nga vetë majoranca sot në kuvend u bë thirrje për një veting ndaj kumarit. Erion Braçe foli për paratë të pista dhe evazion me lojrat e fatit. Basha në krye të tryezës opozitare mbledhur në Durrës akuzoi qeverinë se ndihmoi krimin e organizuar të marrë nën kontroll lojrat e fatit. Ndjekim Indrit Marakun. Majoranca rrëzoi dekretin e presidentit Meta që kërkonte rishikimin e ligjit për tatimin e lojrave të fatit, pasi sipas tij favorizoheshin pa të drejtë kompanitë që veprojnë në këtë sektor. Pavarësisht se drafti i qeverisë tashmë pritet të hyjë në fuqi, nga majoranca u ngritën tonë alarmante jo vetëm për sa i përket evazionit fiskal të këtyre kompanive, por edhe lidhjeve me krimin. Në këtë segment të biznesit ka hyrë edhe krimi organizuar, po përdoret edhe paraja e pistë. Të gjitha agjencitë, lisbatuese të shtetit të bëjnë atë që është themelore tani, veting për të gjithë pronarët e lojrave të fatit. Kam parë të dhënat që nga viti 2010 deri tani. Xhiroja apo paraja e luajtur në këto aktivitete është thuajse e njëjtë. Se evazioni fiskal në këto vite ka qenë dramatik në favor të kompanive të lojrave të fatit dhe të pronarëve të tyre. Për lidhjet e kompanive të lojrave të fatit me botën e krimit foli edhe Lulzim Basha nga Durrësi, ku kryesoi mbledhjen e grupeve parlamentare të opozitës, që edhe këtë javë bojkotuan seancën plenare. Partia Demokratike do të publikojë fakte tronditëse që tregojnë se si Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj kanë përdorur pushtetin politik për të ndihmuar bandat e krimit për të shtënë në dorë lojrat e fatit dhe për të përdorur ato për aktivitetin e preferuar kriminal, që nuk është më mbjellja e kanabisit, ndonse vazhdon, por është pastrimi i parave të pista. Me tonë gati kërcënuese, kryedemokrati paralajmëroi veting të ashpër financiar për sipërmarrësit që bashkëpunojnë me kryeministrin Rama, ndërsa tregoi pse kreu i qeverisë ishte disa ditë më parë në Amerikë. Zhduket 5 ditë në New York. Pse? Që të bëj gati një tjetër vjedhje me ligj. Të vjedh territorin e konsulatës shqiptare në New York,
për ndërtuar atje një gradacel me miqtë e tij. Do të hetoheni nga dita e parë e biznesit, do të kaloni në procesin më të rrept të vettingut financiar. Vettingu në politik vijoi të përplaste mazhorancën dhe opozitën, që replikua në distancë nga Tirana dhe Durrësi. Nuk ka asnjë dyshim që kjo është përpjekja e fundit për të penguar vijimin e reformës drejtësi. Jo vetëm është cungim, por është një ferr, një trum ferrash përpara vettingut të vërtet politikës shqiptare. Por s'mu ta bëjun vettingun tënd lulzim, vettingun tim tëndin, të Ilir Metës, të Edi Ramës, e kujdo tjetër mund ta bëj vetëm Spaku dhe BKH-ja. Nuk ka asnjë pengesë, zero pengesë që sot të hetohen familjarët e çdo politikani. Po a heton dot Edi Rama Olsi Ramën për përfshirjen e tij botërisht njohur në fabrikën e kokainës Xhibrakës dhe afera të tjera kriminale në trafikun e drogës? Sigurisht jo. Ndaj pretendimi se opozita kërkon vettingun e politikanëve që të shmang hetimin e familjarëve është gënjeshtra më e trashë që ka qarkulluar që nga koha e Adil Çarçanit. Ndërkohë kuvendi publikoi në faqen e tij zyrtare nismën kushtetuese të opozitës për vetting të politikanëve. Ministri i Financave Arben Ahmetaj me anë të një letre i kërkon autoritetit mbikëqyrës të lojrave të fatit të nisë punën për të larguar kazinot nga qytetet, ndërsa lojrat e fatit të respektojnë distancat sipas ligjit që hyn në fuqi më 31 dhjetor. Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka kërkuar zyrtarisht autoritetit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit që të nisë punën për zhvendosjen e kazinove jashtë zonave të banuara. Ligji për lojrat e fatit parashikon se brenda datës 31 dhjetor 2018, të gjitha kazinot elektronike duhet të zhvendosen jashtë qendrave të banuara, ndërsa pikat e basteve duhet të kenë një distancë minimale 100 metra nga institucionet fetare dhe shkollat. Përmes një shkrese zyrtare, Kreu i Financave ka ngarkuar autoritetin që të mbikëqyrë zbatimin e këtij detyrimi. Duke patur në konsiderat sensibilitetin e këtij procesi dhe rëndësinë e zbatimit me sukses të tij, autoriteti mbikëqyrjes së lojrave të fatit të ndjeket të mbikëqyrë me imtësi procesin, me qëllim respektimin me rigorozitet të kërkesave dhe afateve ligjore. Përveç mbikëqyrjes, autoriteti do të jetë i detyruar që të raportojë çdo javë për numrin e subjekteve që zhvendosen. Në zbatim të detyrimeve ligjore të merren të gjitha masat për përmbushjen e detyrimeve nga subjektet e lojrave të fatit dhe të raportohet në terma javor mbi ecurinë e procesit. Zhvendosja e kazinove elektronike nga qendrat e banuara si dhe kufizimi i pikave të basteve duhet të kishte hyrë në fuqi që në 1 janar të vitit të kaluar, por përmes një amendamenti të beftë të 6 deputetëve të majorancës aktuale, ky detyrim u shty edhe me 2 vite të tjerë, duke bërë që përgjatë kësaj kohe biznesi i kumarit të zgjerohet ndjeshëm. Kazinot dhe sallat e lojrave elektronike nuk kanë lëvizur nga vendi në Vlorë, edhe pse afati ligjor po skadon. Ato i gjen në çdo cep të qytetit dhe ç'është më e keqja, edhe afër shkollave dhe qendrave fetare atje. Ndjekim Mikel Marsin. Kur ka mbetur edhe 3 muaj nga hyrja në fuqi e ligjit që detyron largimin e lojrave të fatit nga institucionet si shkollat, në qytetin e Vlorës askush nuk ka marrë masa për t'i larguar. Për më tepër, këtu nuk respektohet as ligji që detyron mosfutjen e fëmijëve në 21 vjeç. Ka qenë të jetën dyqan furtaperime me çdo gjë, tani kazino. Keni parë që hyn dhe fëmijë aty që Po, hyn dhe fëmijë, që është ndaluar të fëmijët. Bile në moshën 18 vjeç nuk hy asnjë absolutisht. Bile, to ka mundësi të vënë jashtë qytetit të gjitha? Unë nuk jam dakord për asnjë nga këto. Ka mundësi ti këtë fare? Do të largohen nga qendrat e qytetit. Nuk bëjnë figurë të mirë edhe për qytetarët, po njëkohësisht edhe për fenomenet me të cilat ato janë të shoqëruara. Kazinot dhe pikat e lojrave elektronike i gjen ngado në Vlorë, si në qendër ashtu dhe në rrugët kryesore ku respektimi i distancës nga institucionet shkollore apo të kultit është e pamundur të zbatohet. Përveç humbjes financiare, komuniteti vazhdon të jetë i shqetësuar për pasojat e këtij vesi. Fëmijët mbrëm shumë atje, ata janë në 30 vjeçë poshtë. Është normale kjo për një fëmijë? Jo, s'është normale. Duhet të largohen se s'janë mirë për të ardhmen, se brezi vjetër po ikën dhe brezi i ri do rritet në do kenë një të ardhme shumë të keqe. Albano Aliko, ish menaxheri i kompanisë Gulf, 5 muaj ishte në kërkim me akuzën e mashtrimit. Me tollonat e naftës që shiti pa dhënë naftë, Gulf brenda natës mbylli gjithë rrjetin e shitjes dhe shkaktoi një dëm 5 milion euro.
Top Channel ka zbuluar se Aliko është arrestuar këtë të hënë në Tiranë. Policia zbeu lajmin, ndërsa dje Aliko doli para gjykatës dhe gjykatësi Arben Mickaj e la në arrest shtëpie. Eni Ferhati do të na tregoj më shumë. Në prill, pikat e karburantit të kompanisë Gulf në Shqipëri u mbyllën befas në mes të natës dhe të gjithë drejtuesit e saj u zhdukën. Me mira qytetarë mbeten me tallonat e karburantit në dorë, të cilat i kishin blerë, furnitorët u lanë pa paguar, si dhe u dëmtuan edhe bankat. Falimenti brenda ditës u hetua si mashtrim, ndërsa dëmi i shkaktuar kalonte 5 milion eurot. Disa persona u vunë në hetim si zbatues së skemës së mashtrimit dhe kryesori ishte Albano Aliko, menaxheri i kompanisë. Prokuroria dyshonte se ai me vedije kishte shitur tallona shumë më tepër se sa karburant kishin në gjendje. Brenda pak ditësh dyshohet se u grumbulluan 1.5 milion euro. Nafta blije nga furnitorët me 1.500 lek dhe ju shitej tallona klientëve me 1.300 lek. Për muaj të tërë ideatorët e skemës së mashtrimit u zhdukën, por Top Channel ka mësuar një skandal. Pas 5 muaj shkërkimi, i akuzuari kryesor Albano Aliko, 49 vjeç, është arrestuar nga sektori i krimit ekonomik në policinë e Tiranës. Ndalimi i tij u bë të hënën dhe arrestimi i 49 vjeçarit u pasqyrua vetëm nga një njoftim me iniciale në faqen online të policisë së kryeqytetit. Ndërkohë dje gjykata e Tiranës ka dhënë vendimin që nga arresti me burg e kthen në arrest shtëpie personin kryesor që mashtroi me 5 milion euro. Vendimi është dhënë të mërkurën nga gjyqtari Arben Mickaj, i cili disa muaj më parë me kërkesë të prokurorisë kishte dhënë vendimin arrest me burg në mungesë. Por këtë herë ky gjyqtar nuk e pa të arsyeshme ta mbante në qeli, ndonse ndaj Alikos rëndojnë akuza që kodi penal parashikon dënime deri në 10 vjet burgim. Skema mashtruese e ndërtuar nga drejtuesit e Gulf në Shqipëri i shkaktoi një dëm të madh shumë personave, por edhe vetë shtetit. Një ditë më parë, policia me forcat të shtuara rrethoi fshatin Nikël dhe shoqëroi 11 persona, mes të cilëve dhe Durim Bami dhe Flamur Haka. Policia njoftoi se operacioni u zhvillua si pjesë e aksionit Forca e Ligjit dhe se ishte punuar disa muaj për të mbledhur faktet, por në mbrëmjen në qeli mbetën vetëm 5 persona, ndërsa Bami dhe Haka u liruan. Këto janë pamjet që policia e shtetit i shpërndau mediave një ditë pas operacionit të bujshëm në Nikël të Fushkrujës, i cili u sfumua në mbrëmje, pasi nga 11 të shoqëruar vetëm 5 persona u arrestuan, mes tyre një i moshuar, të tjerët pas verifikimeve u lanë të lirë. Policia e shtetit hapet derë, që e rrethuar. As Durim Bami dhe as Flamur Haka të cilësuar nga vetë policia si element me rrezikshmëri shoqërore të lartë, antar të grupeve kriminale aktive në këtë territor, por edhe më gjërë nuk u vunë në pranga, por vetëm disa të afërm të tyre, të cilëve ju i gjetën armë dhe vlera monetare në banesa. Policia tha mbrëmjen e së mërkurës se ndërhyrja në Nikël erdhi në kuadër të operacionit Forca e Ligjit, që synon goditjen e grupeve kriminale, por po policia thotë se ndaj të arrestuarve rëndojnë vetëm akuzat e armbajtjes pa leje dhe pastrimit të produkteve të veprës penale. Ata për të cilët policia thotë se kishte punuar me muaj, u kapën me bujë në emër të Forcës së Ligjit dhe mëngjesin e së mërkurës u liruan pa bujë në të njëjtën ditë. Për ndërhyrje në disa banesa në Nikël, policia kishte marrë edhe miratimin e gjykatës. Për grupin e Niklës, policia thotë se do të vijojë hetimet për rolin dhe aktivitetin antiligjor të dyshuarve dhe disa personave të tjerë të lidhur me ta, dhe se operacioni Forca e Ligjit do të vijojë. Një ditë më parë raportuam se kryetari kontrollit të lartë të shtetit do të zëvendësohet nga zgjedhja, përveç praktikës ligjore do bëhet edhe me veting. Erion Braçe thotë se kandidatëve do t'i kontrollohen lidhjet me krimin, pastërtia e figurës dhe pasuria. Po si do të bëhet ky veting? Donald Jorgoni do t'ju tregoj detajet. Kandidaturat që do të propozohen nga presidenti Meta për kryetar të kontrollit të lartë të shtetit do t'i nënshtrohen nga Komisioni Parlamentar i Ekonomisë, të njëjtit proces vetingu siç po ndodh me gjyqtarët dhe prokurorët, thotë Erion Braçe. Ne do të shkojmë deri në fund pikërisht me këtë gjë. Me detyrimin ton për të kaluar në veting secilin për kandidatëve dhe natyrisht pastaj për dëgjuar dhe vizionin e tyre për të dhënë një zgjedhje përfundimtare në kuvend me votë. Tre janë shtyllat kryesore: pastërtia e figurës, lidhjet me krimin dhe ligjshmëria e pasurisë. Nëse do të zbatohen këto standarde, atëherë Komisioni i Ekonomisë do të përjashtojë kandidaturat që kanë vendime gjyqësore penale të formës së prerë. Lidhjet me botën e krimit do të verifikohen përmes të dhënave që do të kërkohen nga shisha apo drejtoria e informacionit të klasifikuar. I njëjti standard me vetingun do të thotë që edhe kandidaturat që nuk justifikojnë dot pasurinë e tyre do të përjashtohen. Por përveç këtyre kritereve që Braçe thotë se do të aplikohen, do të jenë edhe aftësitë dhe kualifikimet profesionale që do të shqyrtohen intensisht nga Komisioni i Ekonomisë.
KLSH është institucioni më i lartë i kontrollit ekonomiko-financiar për fondet publike. Posti i kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit është nga më të rëndësishmit në Republikën e Shqipërisë. Ai ka mandat 7 vjeçar që votohet në kuvend, ndërkohë që pas ndryshimeve të fundit të kushtetuesës është nga të paktat emërime që i ka mbetur presidentit, i cili përfshihet në proces duke propozuar kandidaturat. Ky është Top Channel. Në orën 15:40 në emisionin Top Talk në Top Channel, në studion e kolegu Denis Dyrnjaja, është i ftuar Astrid Patozi, i cili do të bëjë publik qëndrimin e tij të ri nëse do krijojë apo jo një parti të re politike. Çfarë mendon Astrid Patozi për opozitën sot dhe rolin e Sali Berishës, pas pak në Top Talk. Javën e ardhshme nis pranimi i dokumentave të banesave të ndërtuara 1991 dhe që janë të palegalizuara. Janë të paktën 60.000 ndërtime të kohës së komunizmit, apo edhe më të vjetra që nuk kanë dokumenta pronësie. Artan Lajme nga Luizni tha se deri në 300 metra truall, legalizimi do të jetë falas, pjesa tjetër do paguhet. Javën e ardhshme Luizni do të nisë procesin e regjistrimit të banesave që nuk kanë dokumenta të rregullta për të marrë hipotekën dhe që janë ndërtuar para vitit 1991. Artan Lajme tha se gjithë praktika do të ndiqet nga zyrat e Luiznit dhe se subjektet duhet të aplikojnë për hapjen e dosjes në për sportele ose online. Edhe data e ndërtimit do të përcaktohet nga Luizni. Gjithsesi qytetarët ftohen të ndihmojnë me çfarë do lloj dokumentacioni që disponojnë. Qytetarët çdo lloj dokumenti që kanë lidhje me shtëpitë e tyre të paregjistruara ta paraqesin pranë nesh kur të hapin dosjen. Që do të thotë dokumenta shitblerje të vjetra, dokumentat veçanërisht ka dokumentat të komiteteve ekzekutive të dikurshme që ju kanë dhënë të drejtën për të ndërtuar shtëpi, por që nuk janë dokumenta pronësie dhe që prandaj për këtë arsye nuk kanë mundur deri sot të regjistrojnë shtëpia dhe kështu me radhë. Çfarë do lloj dokumenti që ka të bëjë me që i vërteton ja u lidh pronësinë e tyre me ato objekt, ti paraqisin kur bëjnë aplikimin. Sipas Lames janë 40.000 deri në 60.000 banesa që përkasin kësaj kategorie. Deri në 300 metra katror trualli që do të legalizohet do të jetë falas. Mbi këtë sipërfaqe qytetarët duhet ta paguajnë tokën. Sipërfaqja deri në 300 metra për banesat e vjetra para në thënjishit kalon pa pagesë në favor të qytetarit dhe madje i jepet mundësia qytetarit që sipërfaqja mbi këtë sipërfaqe, pra në qoftë se ka mbi 300 metra, të mund të kalojnë pronësitë të tij, por në këtë rast me çmim tregu. Sipas Lames, paratë që do të merren nga ky proces do të shkojnë për fondin e kompensimit të ish-pronarëve. Drejtuesit e Këshillit Bashkiak të Kukësit e quajnë të mbyllur çështjen e pagesës për kalimin në rrugën e Kombit. Drejtuesi i Këshillit tha sot se pas marrëveshjes së arritur me qeverinë për pagesat e reduktuara për banorët e zonës, çështja quhet e zgjidhur. Pak ditë para rifillimit të kalimit me pagesë në rrugën e Kombit, drejtuesit e Këshillit Bashkiak të Kukësit thonë se kjo çështje nuk do të jetë më pjesë e diskutimeve në Këshill, pasi ajo u zgjidh me marrëveshjen me qeverinë. Quhet e mbyllur dhe nuk do jetë më pjesë e renditës së mbledhjeve të Këshillit Bashkiak të Kukës, pas reflektimit nga ana e qeverisë shqiptare dhe koncesionarit të tarifës prej 100 lekësh e caktuar për banorët e qarkut të Kukës, e cila është e pranueshme dhe e përballueshme nga të gjithë. Theksoj se erdhëm në këtë zgjidhje përfundimtare pas negociatash të vazhdueshme me qeverinë shqiptare, koncesionarin dhe grupet e interesit, në të mirë të interesave të banorëve dhe qytetarëve të qarkut të Kukës. Negociatat për vendosjen e një tarife të reduktuar për banorët e Kukësit, Hasit dhe Tropojës nisën pas protestës së dhunshme në pikën e pagesës në muajin mars, ku shkatruan sportelet pak ditë pasi nisën të funksiononin për mbledhjen e taksës prej 5 euro. Kalimi me pagesë do të nisë të hënën. Banorët e Kukësit do të paguajnë 100 lekë për një drejtim, më të varfrit nuk do të paguajnë, ndërsa për udhëtarët e tjerë tarifa do të jetë e njëjta, 5 euro apo 660 lekë. Qeveria e Kosovës ka miratuar sot projekt ligjin që rregullon veprimtarinë e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Qeveria e Kosovës ka miratuar pakon e projekt ligjeve që rregullojnë rolin, funksionin dhe shërbimin në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Kjo pako përfshin projekt ligjin për Forcën e Sigurisë së Kosovës, projekt ligjin për shërbimin në FSK, si dhe projekt ligjin për Ministrinë e Mbrojtjes. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj në një konferencë për media tha se me këtë projekt ligj nuk mund të jetë i befasuar askush,
pasi për të kanë qenë të përgatitur dhe të njoftuar të gjithë në vazhdimsi. Kosova nuk mundet me vazhdu pa i ndërmarë, pa i marë përgjësit e veta, po ashtu, edhe sot i ka marë qeveria venit, parlamenti është institucioni radhe që do të drejton këtë, deputetet kanë mundësit me mendimin e vetë, i ftoj gjithë të votojnë, pozita opozit, gjitha komunitetet. Vitin e kaluar, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi i kishte dërguar në kuvend një ligj përmes të cilit mëtohej të shndërojë FSK-ja në ushtri, por ky ligj ishte tërhequr me argumentin se do të tentohet që ky transformim të bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese. Lista serbe, partia përfaqësuar në kuvendin e Kosovës, në vazhdimsi ka kundërshtuar shndërimin e FSK-s në forcat armatosura përmes ndryshimeve kushtetuese. Parlamenti Evropian votoi rekomandimin për liberalizimin e vizave me Kosovën, ashtu si edhe për Shqipërinë bisedimet do t'i udhëheq eurodeputetja Tanja Fajon. Parlamenti Evropian votoi me shumicë votash rekomandimin për liberalizimin e vizave për Kosovën. Raportuesja për vizat në Parlamentin Evropian Tanja Fajon gjatë prezantimit të rekomandimit tha se qytetarët e Kosovës e meritojnë votën pro, pasi institucionet kosovare kanë përmbushur të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave. Pas këtij votimi të Parlamentit Evropian konfirmohet mandati për fillimin e bisedimeve me vendet anëtare të BE-s, në mënyrë që Kosovës t'i liberalizohen vizat. Bisedimet në emër të Parlamentit Evropian do t'i udhëheq Tanja Fajon, raportuese për vizat në Parlament. Ndërkaq, menjëherë pas votimit përmes një postimi në Twitter, vetë Fajon tha se qytetarët e Kosovës janë edhe një hap më afër udhëtimit pa viza në Evropë. Përpjekjet vazhdojnë me qeveritë e vendeve të BE-s dhe nuk do të ndalem derisa të liberalizohen vizat, shkruan Fajon. I menjëhershëm ka qenë reagimi dhe i zyrtarëve kosovar. Presidenti Hashim Thaçi tha se votimi me 2/3 në Parlamentin Evropian është një mesazh i qartë për institucionet e tjera evropiane. Sipas tij tani Kosova është edhe një hap më pranë realizimit të një të drejtë bazë, asaj të lëvizjes së lirë në zonën Schengen. Kryeministri Ramush Haradinaj tha se dita kur qytetarët e Kosovës do të lëvizin të lirë, tani është akoma më pranë, ndërsa ministri i jashtëm Begjet Pacolli dhe ministri i integrimeve evropiane, Dhurata Hoxha, uruan kosovarët për këtë lajm të mirë. Edhe komisioneri i BE-s për zgjerimin Johannes Hahn ka mirëpritur vendimin, duke shkruar në Twitter: "Drita e gjelbër e Parlamentit Evropian për të nisur negociatat me Këshillin e Evropës për liberalizimin e vizave për Kosovën është e mirëpritur, pasi të përafrohen bisedimet në kuadër të grupeve të punës. Çështja kalon në nivel ministrash të brendshëm të Bashkimit Evropian, që vendosin për këtë përmes votimit me një shumicë të kualifikuar. Komisioni Evropian më 18 korrik të këtij viti vendosi që Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret dhe i rekomandoi BE-s të liberalizojë vizat për qytetarët e Kosovës. Kosova është vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor, qytetarët e të cilës nuk gëzojnë të drejtën e lëvizjes së lirë në zonën Schengen. Në Tiranë, ndërkohë është zhvilluar një tryezë debati për shqiptarët në Maqedoni, por edhe për mënyrën se si ata duhet sillen me referendumin për emrin. Referendumi 30 shtatorit në Maqedoni për çështjen e ndryshimit të emrit në bazë të marrëveshjes me qeverinë greke nga Republika e Maqedonisë në Republika e Maqedonisë së Veriut, si dhe roli i faktorit shqiptar në këtë proces, ka mbledhur në një diskutim në Tiranë njohës të politikës së jashtme dhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe lëvizjeve politike në Maqedoni. Ish-ministri i jashtëm shqiptar Pascal Milo e ka vlerësuar këtë referendum si një mundësi shumë të mirë të Maqedonisë për të integruar në Bashkimin Evropian dhe NATO. Madje Milo ka shkuar përtek saj, duke deklaruar se fitore e referendumit pro marrëveshjes për emrin ka të bëjë edhe me sigurinë e NATO-s dhe rajonit ton. Duke fituar referendumi, Maqedonisë japet rruga për integrim në NATO dhe duke ushtuar NATO me një antar tjetër në krahun juglindor të tij, është një forcim i vetë sigurisë dhe i paqes në rajonin ton, por në përgjithësi dhe i sigurisë së NATO-s përkundrejt ndërhyrjes së faktorëve tjerë ndërkombëtar tashmidim të gjithë në atë part të Rusisë, të cilës janë zgjuar ëndrat e vjetra cariste për të hyrë në Ballkan fuqishëm. Ndërsa për përfaqësuesin e lëvizjes Besa në Maqedoni, votimi i referendumit duhet të sjellë ndryshime të tjera të mëvonshme që kanë të bëjnë me faktorin shqiptar në Maqedoni, qeveria së cilës duhet ta kuptojë që përfaqëson një shoqëri multietnike dhe jo monoetnike. Marrëveshja me Greqinë ka rrezik që Maqedoninë të vazhdojë ta ndërtojë si një shtet monoetnik Maqedonas, gjë për të cilën ne nuk pajtohemi si shqiptar dhe kërkojmë dhe do të këmbgulim që edhe më tutje Maqedonia të ndërtohet si një shtet multietnik që në kupton reflektimin e shoqërisë që është e tillë.
Uraganit Florence i ra fuqia, tani ai është një stuhi me forcë 2, por sërish shumë kërcënuese për zonat e banuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.